Për shëndetje të gjithve në këtë njësime si more, do diskutojmë për das ist dhe das zind. Das ist është për numëri njësë, që do me thënë kjo ose kjo është, kurse das zind, do me thënë këta ose këto janë. Do me thënë përdorën për afer, që të dyja. Pra das ist, kjo ose kjo është, das zind, këta ose këto janë. Pra shumës, njëra është njëjësë, pra përdorët për, për numrin një, si për numrin shumës. Atëherë, të marrim disa shembuj, të shohim që kemi, së pari filloj me das ist. Pra se që shohim, das ist të më thënë kë është ose kjo është. Das ist ein tisch. Das ist ein tisch. Is kjo është tavullin. Pra das ist ein tisch. Das ist ein Tisch. Kjo është tavolin. Der Tisch ist rund. Der Tisch ist rund. Tavolina është rrumbullakët. Dhe përse kemi hiezuar der <coughs> me një ngjyrë tjetër për të treguar të që tavolina, domethënë, është në gjinin maskullore, domethënë në gramatikë, dhe e merr myjen shquese da, sepse da di das, nëse dëshironi të ktheheni mësimeve më parë, pra përdoren da për para atyre që janë gjinin më shkollore, das që janë do më thënë nojtëm, asë një i se si themi, dhe di atyre që janë femrore, pra ndaj dhe kemi hjezuar për ta kuptuar këtë. Pra das ist ein tish, kjo është tavolin, dhe der tish, ist rund. Tavolina është rrumbullakt. E rrumbullakt, pra mund të themi edhe kështu. Dhe ta shiko. Ea er është rund. Ajo është rrumbullakt. Në fakt, fjalë për fjalë i bie ai është rrumbullakt, <coughs> sepse me që e ka der, der tisch, der tisch, domethën tavolina por tavolina në gjuhën gjermane është një gjinë mashkullore, prandaj nuk i referohemi në gjermanisht tavolinës me zi, ajo po me er, aj. Mirë po ne e përshtatim në gjuhën shqipe, pasi që tavolina në shqipe është një gjinë në qëfar femrore në gramatik. Pra, er ist rund, dhe er është do më thënë maskulin, aj. Mirë po ne e përshtasim ajo në shqipe, si që dhe përmendi. Pra, kishim, das ist ein tish, kjo është tavolinë, Der Tisch ist rund. Tavolina është rrumbullakët. Er ist rund. Pra mund themi edhe kështu. Ajo është rrumbullakët. Mirë? Ta një të shohim do një shembul tjetër me das ist. Pra që thamë, kë ose kjo është. Perdore, për dore do më thëmë për numrin njëjes. Pra e shohim, kemi das ist ein haus. Das ist ein haus. Kjo është shtëpi. Das ist ein Haus. Dhe tash shtëpia e, mund të marrim shembull, pra si që e shohim, themi das Haus ist groß. Das Haus ist groß. Dhe pse kemi njezuar das? Sepse <coughs> das është dhe më thënë që vendoset për para atyre fjallëve që janë do të thotë si themi neutrum, neutrale. Dhe me poshtë shohim me të njëjtin ngjyrë, me të njëjtin hiezim, me të njëjtin ngjyrë është S. Pse? Sepse edhe S është ajo se ajo, pra që është për asë njëjse. Pra për këtë arsye edhe i kemi hjezuar. Pra mund të themi das haus ist gros, shtëpia është e madhe, apo es ist gros, ajo është e madhe. Pra es ist groß është e madhe. Është për qëllim ajo, pra shtëpia. Pra kishim das ist ein Haus, kjo është shtëpi. Das Haus ist groß. Shtëpia është e madhe. Es ist groß. Ajo është e madhe, pra shtëpia. Është për qëllim Tani do marim e disa shemë u tjetër, sepse edhe mësojmë do një fjalë të re dhe e ushtrojmë sa më shumë do më thënë i lidhim gjerat, njëra me tjetërën, Tani të shohim pra që farë kemi ndë një shambull tjetër me das ist. Thot, das ist ein laptop. Das ist ein laptop. Ky është laptop. Se dhe, dhe sa dhe thot thonë, uh, ky është një laptop. Mirë po, është një isë pra kuptohet. Nuk ka të vendoset një. Ky është një laptop, ky është një liber. Sepse kur thua ky është laptop, pra në nënkuptohet që është nëmri një isë, pra është për, po, flit, po flasim për një. Das ist ein laptop. Ky është laptop. Der laptop ist kaput. Laptopi është prishur. Der laptop ist kaput. Dhe më thënë shohim që laptop është në gjinin gramatikore ma shkullore, prandaj ka ardhur njëja shqyuse der. Edhe dhe prandaj, der laptop i referohemi me e, aj, sepse ea dhe de, vendosen, pra janë e, për gjinin ma shkullore. Njëra është një tjetra është pra për emër, ea është për emër, aj. Pra ndaj mund themi edhe si fjali, ea a ist kaput, ea a ist kaput, aj është i prishur, pra është për qëllim laptopi. Në me thënë kishim, das ist ein laptop, Der laptop ist kaput. Er ist kaput. Mir? Tani të shohim edhe ndonjë shembull tjetër me das ist. Siç e shohim kemi das ist eine Uhr. Das ist eine Uhr. Kjo është or. Das ist eine Uhr. Kjo është orë. Die Uhr ist teuer. Die Uhr ist toja. Ora është e Dhe e shohim që ora qenë kanë qëfar në gjinin gramatikore femrore në gjuhën Gjermane, sepse ka ardhur njëja di, që kemi thënë vje për para që janë në gjinin qëfar femrore. Pra ndaj orës me cilin për emëri referohemi me zi, zi, ajo. Nuk mund themi e, e e toja për orën, sepse është njëja di, që dhe thotë, është që vendoset përpara tyre emrave që janë në gjinin çfarë femrore. Prandaj duhet t'i referohemi me zi, ajo. Zi ist toja, ajo është e shtrenjtë. Zi ist toja, ajo është e shtrenjtë. Pra është për qëllim ora. Edhe e u kemi thënë lexohet si oj, oj. Nuk themi zi ist t u r, -er, po zi ist toj, toj, toja. Domethënë kishim das ist Aina ua, Di ua ist toja, zi ist toja. Ajo është pra është srejnë, të është për qëllim. Mirë të shumë dhe ndonjë shembul tjetër me das ist, pse jo? <coughs> dhe tani si që shumë është një shembul një aftë interesant, pse? Tani do e shumë. Thot, das ist ajne hozë, das ist ajne hozë. Dhe kërë me shqip, shqip që farë thot, këto janë pantalona. Si ka mundësi? Dhe më thënë, das ist ky është ky ose kjo është pra në njëjës kurse ne kemi thënë këto janë panta, pantallona pse sepse është për qëllim një pal pantallona këto janë një pal pantallona është për qëllim numri njëjës prandaj ka ardhur das ist eine hose dhe nuk është për qëllim që janë shumë pantallona shumë pal pantallona po një pal kjo është për qëllim do eh? pra, të fare e thjeshtë ëh Pra, gjithëherë ta kuptojmë që kur kur themi këto janë pantollona, pantalona, das ist eine Hose, është për qëllim numri njëjës, sepse është regull, pra das ist, është për qëllim për numri njëjës. Die Hose ist schön, shif nuk themi zind, shumës, po ist, pantalonat, është për një pal pantalona, janë të bukur. Pra, die Hose ist schön, pantalonat janë të bukur. Edhe mund të themi, zi ist schön, ato janë të bukura, pra pantalonat. Në fakt zi fjalë për fjalë ajo është e bukur, pra ajo pal pantollona është për qëllim. Zi ist schön, ajo pal pantollona është e bukur. E nuk është për qëllim shumësi, se po të ishte për qëllim shumësi, do të ishte zi zind schön. Zi zind, siç e the, e, dim këtë çështje. Por është zi ist, është numri 1. Domethënë, sepse di hoze, pantolona. Dhe di përdoret çfar për para që janë gjin femrore në gramatikën e gjuhës gjermane. Prandaj ka ardhur zi ajo. Po që ne në shqip e kemi përshtatur. Pra zi ist schön. Mir një shembull ky mjaft interesant. Pra das ist eine Hose. Di Hose ist schön. Zi ist schön. Ta marim edhe një shembul tjetër të tilë, pra në këtë kontekst, si kurse kë si që shohim. Dhe me thënë thot, das ist eine brille, shif, das ist eine brille. Këto janë një palë syze. Pra është për qëllim syze, por është një, për qëllim një palë, pra numri njëjës. Das ist eine brille. Das ist eine brille. Këto janë një palë syze. Di brille, pra përshë një numëri njëjës, se po themi di brille ist, dhe nuk ardhur zëzind janë por ist është. O dhe kush më thoi po pse ne kemi thënë janë, sepse e përshtatim në shqip. Në shqip për një pal syze themi syzet janë të modës. Kështu kështu themi në shqip, edhe pse janë vetëm një pal syze. Pra, di brille ist schick. Schick është për qëllim domethënë që janë të modës e kështu me radhë. Domethënë në këtë mënyrë shohim që e, ka shembull interesant, do thot që gjuhë, gjuhë do të do të përshtatet, jo vetëm përkthehet fjalë për fjalë, pra do të pasur kujdes në këtë çështje. Dhe është e lehtë, pra kuptuam. Di brille ist schick. syzet janë të modës, është për qëllim një palë syze janë të modës. Zi ist shik. Zi, ajo është e bukur. Pra ajo palë syze është e modës, e bukur, pra e modës. Shik që janë të modës, pra. Trendy, që themi anglisht. Pra kishim, das ist eine brille, di brille ist shik, si ist shik. Tani të marim disa shem, buj, mes das sind, das sind, pra që tham, këta janë ose këto janë, pra si që shohim, das sind autos, das sind autos, këto janë vetura, këto das sind autos, do me thënë numri shumës, autos, është për qëllim këto janë vetura. Das zin pra shumës, kurse das ist njëjës. Dhe qëfar? Di autos, sepse di vjen të këshumë si përdore di. Di autos zind shnel. Di autos zind shnel. Si që dhe shpesojmë, kemi, do thot, një simë si morë, ku do flasim për shumë, si një i kështu më radhë, të emrave të tjirë. Mirë, pra, di autos zind shnel, pra mund të themi edhe kështu. Veturat janë të shpejta, pra shnel është përqëllim të shpejta. Po mund të themi zizin të shnel, ato janë të shpejta. Ja tash ku është ky shembull kur është përqëllim qëllim pra shumsi është zizin. Dhe nuk është, do të thotë zi est, sepse zi est është përqëllim ajo është. Do të thonë zi est, është përqëllim qëllim zi est ajo pal syze, siç tani e përmendëm atje më lart. Pra, zi si zind shnel, ato janë të shpeta. Pra, keshim, das zind autos, këto janë vetura, di autos zind shnel, veturat janë të shpeta, dhe zi si zind shnel, ato janë të shpeta. Shikojmë shambullin e radhës me das zind, këta ose këto janë, thot, das zind bëhja, das zind bëhja, këto janë libra, pra shumës. Das sind bëhja. Dhe nuk është das ist ein buch, për shemull. Kjo është një liber, kjo është liber. Por thot, das sind bëhja. Këto janë libra, pra shumës. Das sind është u, me dy pika si, për që kemi dhe një lezot si u, u. Das sind bë, dhe hë, hëa. Dhe më thënë, rëja nuk themi hërë, ose rë, sepse është në fund të fjalës dhe kemi thënë shqiptohet si a ah, ose do thotë, nuk shqiptohet fare. Pra das sind bücher. Këto janë libra. Dhe me që janë shumë, së themi di bücher sind alt. Di bücher sind alt. Librat janë të vjetra. Dhe mund të themi edhe vetëm me përëmër, zi, zind, alt. Ato janë të vjetra. Dhe me thënë zi është përëmër, në numrin shumës, pra, zi si sind alt, ato janë të vjetra. Në më thënë kishim, das sind bëhja, di bëhja sind alt, dhe zi si sind alt. Mirë të shojmë të anje edhe ndë një shembu, si që në thëtë me numrin shumës, das sind, kemi, das sind unterlagen, të lagën, das zind unë të lagën, këto janë dokumente, pra unterlagen, të dokumente. Das sind Unterlagen. Dhe mund themi po ashtu di Unterlagen sind wichtig. Dokumentet janë të rëndësishme. Di Unterlagen sind wichtig. Dokumentet janë të rëndësishme. Apo mund themi vetëm me, me përëmër, pra, me përëmër, vetor, zi, si, ato, zi si sind wichtig. Si sind wichtig. Ato janë të rëndësishme. Zi, sind vihtih. Ato janë të rëndësishme. Pra kishim, das sind unterlagen. të lagën, di unë të lagën, zind vihtih. Zi zind vihtih. Mirë. tjetër që thot, das sind kofa. Das sind kofa. Kjo Ke mund këtë, si të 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 nga këta që kanë qenë më herët në Gjermani ose në vendet ku ku është folur gjuha gjermane dhe kanë ardhur pastaj kanë sjellur si të themi fjalë të po kësaj gjuhe. Se kofer, kofer i thojnë na do thotë këndej nga Kosova i i i, i thojnë na koferit. I thë, do thotë i themi kofer, i themi kofer, valixhas, ha, valixhe, kofer, ku e la koferin, ku mbeti koferi. Pra merr koferin me veti. Koferin me veti. Do thotë kofa, mund të ketë dërivuar shiko, do më thënë, das zind kofa, këto janë valigje, pra, kofera, das zind kofa, këto janë valigje, <coughs> dhe mund temi di kofa, zind shvea, di kofa, zind shvea, shvea, të rënda, dhe thëtë që pëshonë shumë, di kofa, zind shvea, di kofa, zind shvea, valigjet janë të rënda, Apo mund të themi vetëm me për emër pra, e, vetor, zi, ato. Pra ato është për qëllim valigjet. Zi zind, shvea. Zi zind, shvea. Ato janë të rënda. Në më thëmë kishim, das zind, kofa, di kofa, zind, shvea. Zi zind, shvea. Shembuli tjetër, shiko, kemi das zind, pak pletë, das sind parkplätze këtu janë parkingje do të thënë vend parkingje për të parkuar e me mjete do thot makina kështu më pra das sind parkplätze ajo është me dy pika nuk themi parkplatz por themi park play sepse është e e a me dy pika sipër që e kemi diskutuar këtë në një sitë e kaluara mësimore. Dhe mund të themi pra di pak plecë zin fraj. Di pak plecë zin fraj. Di pak plecë zin fraj. Parkingjet janë të lira. Nuk është për qëllim të lira në, në kuptimin e kostos, por të lira do thot pa kosto, falas. Pra ndaj edhe kemi futur në klapa këto, dhe do më thënë kuri, kemi, kuri jemi referuar me për emër do thot vetor zi, ato, do më thënë ato parkingjetë është për qëllim. Zi si zin fraj, ato janë të lira, pra falas. Fraj, e i, kemi thënë, le dhëtë si aj, nuk themi frej, po fraj. Mos haroni, mos thoni frej, por thoni fraj, aj, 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 fraj, zi si zin fraj, ato janë të lira. Pra kishim, das zin pak pletë, di pak pletë, se zin fraj, zi si zin fraj katë se për këtë kësaj një mësimore, unë shpesoj të këtë pëlqyër, për më shumë linin dënje, kritik, koment, sugjerim, pytje e kështu më radhë. Më radhë, dhe dirin një si në mësimore, qësë, qësë.